fa se an tak i ke se. A vet de ges man vian de show van de der, da me kun ja ni se ja tak i. Jo, ja ni fa moi tap siren che dan. Se tu spechen je, se tas mo afro na patkop mistrungus mai. Jo che pedoi na pak ap sir ap sir te ap sir on na. Ale tur si to otan. Ele nu se to otan. Na po. E tan e ko be vaso van pran. Gjerë një do sanë, si kësha pas po. Edhe mund kështë një këtë sanë. Do të më shtrinë edhe më këshur për të hodinë. Edhe mund kështë një këtë sanë. Ti e ku të kalua, për vejte me trenirë ka. Do më thonë kënë veqa i gaurë. Se ja është kështë të fulme. E i thash pja, baj vish hajtë më lu. Se se dhe të tonë. Azi se një bësha. Përshë, me lu hodijet. Nuk e rrë këta unë. Ok, ok, edhe që. Unë me ty s'luj. Zdi sa këpëden. Shumë mirë. Jam të bërtu. Po më të bërtu. Që bërë në prej. Oj, Katarin. Oj, Katarin. Ta. Je shpirt. Ka pa të bërë? E së mërboju. Ka o kështë ta qëtëj? Qëtëre... Nice. E di unë që smej se i lu 2-3 herë, oqet ma bre, oqet ma bre. Re që shtu se kem mirë. Kështu. Po mirë, po unë nërë se kem mirë. Pa e më shka prejet. Re për më rëgjim e bajgojnë, për me e kam se është rënë më nërë prejt. Po në qasë i lujë, pa. Jo pas kjo. Po në shumë në zinë. Jo, jo, jo. Full energy, kare ku me jam për këtë javën. A e pim të një sigur? Vëllë, e kam pitë dyri eshtë. Po do në ti e pim. Hajde, mërgjë. Nuk ko nevoj për djemë, ko nevoj për shuqë. Po më dhe në vatë mu. Ti nuk i vetë, ti rrush. O i kënë këllat, o dhe djene. Vetë du me vejtë. O shpirt. Ja, unë e vetë kamë. O dëshuria jetës. Vetë kamë. Ti s'ki nevoj për kërkamë. Vetë kamë në vetë. Vetë ja banë. Vetë kamë. Ti e nëritë banin, vetë. E di unë e ti. Hajde luj pra. Veç këtë tapësirë nuk e banë, mose. Unë e heca. Ti do të më gjuhë me libritë banë. Aluj, adë aluj. Magja, a jotje? Që u të metë? Ajde se është bosh. O, qa va? Që ka të mjekle? A dy më orë, mama. Një më ko blëk, mama. A dy më të ka, mama. A dy po të trejë, se. Ja, së tëjnë, vë cime. Ja, ke që mamë, së kemë. Së kemë, së kemë. Përse e gjojmë të është të shëtë shëtë të i do. Mos, mos e ti. Kush është qaja? A kërë një do të më posë? A petë prapë shurë që ta? Po, së më. Qa të bërëm? A, s'ki me kanë me zhvillu një lojë, s'ki me kanë me zhvillu. Po, s'ki me kanë me zhvillu një lojë, s'ki me kanë me zhvillu. Po, s'ki me kanë me zhvillu. Jo. Shumë.